بداك مدا يضلله الشحوب وتكويه النوائب والخطوب كئيب يرسل النظرات حيرا ويرسم حزنه الدمع الكئيب أرى في مقلتيه دموع شوق تذوب لها المشاعر والقلوب أحل بذلك الغض الشفيف مصاب منه يحتار الأريب مصاب لا تطيق له أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد الفرد الصمد، العزيز القهار، المتكبر الجبار، حمداً يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى فلندريم أتأم أضريم أتأم دريم أتأم رسبكتويم ذتأي استرهيم كركويم باتة بكيمي جوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم إتلي نمنير المتمير أكبر إبادة الله سبحانه وتعالى نريو ميدواتشم dhe njeriu që mësë shumë t'i ka patur frikë Allahun subhanën wa ta'ala. Njeriu i cili në tregoj rrugën e udhëzimit dhe shpëtimit dhe në soli rrugën e lumëturis. Paqa dhe bekimi qofshin mi familjën e ti të pasër dhe ndërshme, mi shok e ti fisnik dhe sinqert dhe mbi gjithë besimtar që sinqerisht esin rrugës e tyre dhe ndit në kametit. Pastaj, i falenderojmë i këshillë xhamis dhe khatibit tuaj nderuar me tush efendiut për organizimin e këti takimin në këtë xhami, në këtë shtëpi për shtëpijave të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe në këtë muaj të bekuar për muajve të Allahut gjellëshanu. Të nderuar besimtar, jemi ka fundi këti muaj të bekuar. Kanë betur shumë pak dit. Tani duhet në kaplon një trem, një frik, val. A kemi shfrizuar këtë muaj të bekuar aqë sa është dasht? A kemi punuar këtë muaj aqë sa kemi mund? Apo në shkuan këto 23-4 dit, sikur se djeme pas fillu, dhe ne nuk kemi arrit të shfizojmë ashtu si kurse duhet. Për këtë shkak, se besimtari duhet me qenë në gara me kohën, duhet lufton me kohën, kush dhe të shfizon ma shumë, a njeriu dhe të shfizon kohën, apo koha dhe të shfizon njeriu. Do të flasë për një temë me titull garimi në veprat mira. Me bëgara, me ushti njëri me tjetër në punë të mira. Pse me folë për këtë temë? Sepse realitetin e imponon. Gjithë njerëzit sot shtyhen njëri me tjetër. Shtyhemi njëri me tjetër kush do ta bën shtëpinë më të madhe. Shtyhemi me njëri tjetër kush do ketë veturën më të mirë. Shtyhemi me njëri tjetrin kush do të ketë publicitet dhe autoritet më shumë. Shtyhemi njëri me tjetrin kush do të ketë pushtet më të madh.
shtyemi me njëri tjetrin në shumë gjëra të kësaj dynjaje. Po, shumë rallë dhe shumë pak janë ata që shtyhen njëri me tjetrin për punë të mira. Shumë pak janë ata që shtyhen njëri me tjetrin për me qenë saf të parë në xhami. Të paktët janë ata që shtyhen njëri me tjetrin me qenë 5 vakt në xhami me i falë. Shumë pak janë ata që shtyhen njëri me tjetrin me qenë sa më i sjellshëm ndaj babës dhe nonës. Shumë pak shtyhemi njëri me tjetrin se kush këtë Ramazan ka bo ma shumë vepra të mira. Po për Allah, jo për reklam dhe marketing, për Allah, sinqerisht, të pastët atë kulluara, për Allahun subhanahu wa taala. Andë kjo është ajo që neve na shtin të flasim për garimin në vepra të mira, për të shty njëri me tjetrin kush do të bën ma shumë vepra të mira. Allahu subhanahu wa taala thuan mutaffifun thot إن الأبرار لفي نعيم نيرزت أمير نيرزت أباستر نيرزت أدواتشم دتين نبغاتيت الله جل شانه على الأرائك ينظرون دتقول أن كلتوشة نجنة دتشوهن نيرزت أتاكيان براتينفا تعرف في وجوههم نظرة النعيم e dhe shojsh shkëlqimin e begative në ftyrët e tyve. Ju skone min rahikin me khtum, do të pin nga nektari, nektar është langu i kulluar i penve dhe fryteve, nektari i vullosur, jo me vula nga dylli që i vëndojnë tani këtu, apo nga plumbi, por e vullosun me misk, me parfymin më të mirë. Khitamu misk, min rahikin më khtum, khitamu misk, wa fi dhalika, faljet e nafesil më të nafisun. Dhe për këtë gjë, letë shtyhen besimtarët me zvete. Për këtë gjë, duhet bëjmë gara me zvete. Për çka? Për gjennet, ku dhëtë ulemi në fotelja të mëdha, ftyra dhe të nabon nur, dhe të ishojim qert, edhe dhe të pim pije të gjennetit, që askush para neve si ka qel. Tani kur ulemi dikun në gosti, në restorane, nuk në japin, vazhdimisht nuk në qelin treja pijet, po është qel shisha para teje, edhe ty të hep një gotë për asa shisha. Saj me qelë për shdo misafir ka një shisha, s'ka e sapë me majt hapur restoranin. E në gjenet, jo, nuk është ashtu. Për shdo besimtar, pijet janë vullosuna, dhe vetën për te qelen. E hargjove atë, apo nuk e hargjove, kur donë me pi për zdyti, apet e ki tre, të vullosun, të paketume, edhe është e paprekun, askush para te se ka përdor, apo se ka shiu atë. Për këto begatit të mëdhaja, që Allahu Gjellëshanu i ka përgatit për besimtarët, duhet me bëgara njëri me tjetën. Duhet shtimi njëri me tjetën. Në këtë ajet kemi sqarim dhe stimulim dhe nxitje dhe përmallim që të bëhemi prej banorëve të gjennetit. E t'i shijojmë dhe kënaqemi në ato begati që Allahu Gjellëshanu i ka përgatit vetëm për besimtarët që hynë në gjennetit. Pra, e të nafus në gjuhën arabe, që është përmene këtë ajet, do të thotë se cili pej neve të mundohet t'ja kalon tjetrit në punët e mira. Ta lufton vetë vetën, ta lufton epshin e vetë, që të bëhet ma i mirë se shoku i vetë. Që t'ja kalon shoku të vetë në punët e mira. Jo t'ja këtë zili, jo dëshiron që aj mëzbën të mira, jo. Po aj le të bën të mira sa donë me bënë. Po ti të bësh edhe ma shumë se aje që mund me bëmë. Pra çkak, Allahu Gjellëshanu në thirë, të nëzitojmë në punë të mira, në gjdo punë të mirë, dhe thotë, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّ رَبِّكُمْ وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَإِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Nëzitoni
vraponi, ngutuni, shpejtoni drejt falje sa Allahu Gjellëshanu. Ketë na kemi nevoj me na falë Allahu gjunahat tona. Jemi këtë muaj, muajn e falje se gjunahave, e lusim Allahu Gjellëshanu nga thelsia e zemrës, që gjunahat ne këtë falë. Nëzitoni, shpejtoni drejt faljes prej Zotit. Askush nuk mund të falë gjunahin që e ke bon, vetëm Allahu Gjellëshanu. Po gjennetin dhe shpejto për në gjennet. Po sa është e gjennet? A në nëzë krejtve? Po na jemi me miliarda njerëz, me miliona e miliarda besimtar. A ka vend për kejt? Ka vend për kejt. Po gjennetin ardhu e semawatu e ardhu. Sepse gjenneti është i madhë sa krejt qejt edhe toka. Do ka vend? Jo që ka vend. Por i fundit që ka me hinë gjennet, i fundit që ka me hinë gjennet, ka me pas në gjennet vend, sa dunjaja dhe vetë fish ma shumë. I fundit. Paramendo ai që është në mes. Paramendo ai që është në majet e gjennetit. Qfar të mira dhe begati, subhanallah. A nuk është me njëlecësi që njeriu, kretë këto të mira t'i lenë mazdore, kretë të begati t'i i njëron, mështë i kujton e të mashtohet me të mirët e kësaj dynjoje. Ah, menja njëriut ishte ajo që nuk shef mirë kur nuk ka kantarin, kur nuk është i balansum si duhet me balansin apo regullimin e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky gjenet, ka e pret? Për ka është bogati? O iddet lil muttaqin, është përgadit për ata që janë takwa, për ata që kanë frikë Allahun, për ata që i kryen obligimet, për ata që largohen nga haramet. Është bogati për këta njerëz. I pret. Neve na pret. Neve që kemi zonë besë Allahut. Neve që e falim namazin. Neve që agjerojmë Ramazanin. Neve që japim zeqatin. Neve që e kryjmë haqin. Neve që respektojmë nanën dhe babën. Neve që flasim drejt, neve që nuk mashtrojmë, neve që nuk pim alkohol, neve që nuk ham mishderi, neve që nuk bëjmë zina, neve që nuk ham kamat, neve që nuk i bëjmë gjunat e i bëjmë punë të mira, për ne është bo hazër këtë gjennet. Edhe mishde, mishde, për gëzim, si hariq për çdo besimtar që i kryin farzët e Allahut, dhe largohet për harameve, se gjenneti ka me qenë vend banim i ti, me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala. Si ku që ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa amma men khafe me kama rabbihi, wa neha nefse anil hewa, fa innel gjennet e hiel me ewa. Dhe aj që e kundrështon, e pëshin e vetë. Dhe aj që ka frik ditën kër të delë për Allahu gjellëshanu. Dhe e kundrështon nefsin e vetë, gjennetin ka me pas vend banim të vetin. I ky dy sene, e fiton gjennetin. I frigosh ditës kur do të dalish para Allahut, dhe e largon vetë vetën nga epshi jot, ki me pas gjennetin vend banim tonin me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, në surën tjetër, Allahu Gjellëshanu thot, وَسَابِقُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ رَبِّكُمْ وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Shpejtoni, shtihuni dhe të falë sa Allahu Gjellëshanu dhe gjennetit, gjerësia e të cilit është sa gjerësia e qejve dhe tokës. Pse e ka përmenë fillim Allahu faljen e pas të gjennetin, ka thonë se me falje shpëtojmë, e gjennetin e jetë neve të pritë, rahmet, shpërblim, dhurat prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Me falje shpëtojmë, e gjenneti jetë të pritë, jetë dhurat, shpërblit i veçant për besimtar të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ai që ka frikë të vërtet, ai që ka frikë të vërtet ndaj Allahu Gjellëshanu. E keni pa një njeri që niset në rrugë të largë, edhe ka të caktuar me kur duhet me mri në atë vend. Gjithë natën nuk e zë gjumi. Edhe sabat qohet herët. Edhe nisë në terë për para ju që një ma pleqë e keni përjetu, na e kemi ndëgju. Kur u deshke dikush shpe juve me ardhë pe katunit në qytet, para sabajt u deshke mu qu. Pse?
se rruga e gjatë nuk ishte kerra atëherë. Nuk ishte mjetë e transportit. U deshke muqun tërë para sabajt me ardhë vend. Andaj, kështu është edhe puna për gjennet, kështu është edhe puna për ahiret. Herët duhet muqu, herët duhet mu përvjel kratë. Thot për nga meri sallallahu aleyhi vesem, men khafe edilegj. Kush ka frikë Zotin, dhe kush ka frikë se ndoshta nuk e fiton gjennetin, qohet herën saba edhe niset nudh. Edilegje. Dhe herën saba niset nudh. Wa men edilegje, belag al menzil. E kush nis herën saba udhën, mërin të veni vetë në vaktin e duhur. Mirë po, a që e prolongon, hajtë bëse ka vakt edhe gjimë saati, hajtë se ka vakt edhe një saat, hajtë se jam i ri, hajtë se ka vakt, e, ka vakt, ku t'i bëjë në 30 vjetë, 40, 50, atërë une shkojnë gjami, atërë falna, atërë pendona, atërë njofë Allahun, atërë largona pi haramit. Jetë vonë, jetë vonë. Ku me ditë sa i aftë me konë, ku me ditë sa i inteligent me qenë, ku me ditë sa i shkathë me qenë, nëse nuk nizesh në ko ustimin tanë vetë, Allah do të vanohesh. Shembulli i garës, mes lejpurit dhe breshkës, kretë në edim. Breshka është e kadashme, ama precize, nuk bën hajgare, nuk e humë kohën bëshë, është punëtore, është e shkathë, punën pandalë, lejpuri i shpejtë, do dhëtë inzitushëm, i shkathë, por hajlasë, vrapojke pak edhe pasaj unalke dhe pushojke, u dëfrejke, u argëtojke, pëse thëjke, unë jam i shpejtë, unë e mëri, shtu shumë njerëz e mashtën vetë vetën, unë jam i zoti, pak më duhet mune me fitu rahmetin Allahot, pak më duhet me fitu gjennetin. Ka vakt, une pendona pastaj janisi turbo me punua dhe e fitoj rahmetin Allahot. Qka ndodhi në fund? Ndodhi në fund që breshka arriti në qëlimin e caktuar, në caku në caktuar, para se me arriti lepuri. Ane nuk ban mu mashruhe me shkathsin dhe afsin tane, inteligentën tane, dush mu shtetë në rahmetin Allahot dhe në punën tane pastaj. Edhe mos më nal kët punë asnjëherë pa ndërprer. Andaj ai që ka frikë Zotin, niset herën sabah. Ai që niset herën sabah, mrin në cakun destinatorin e caktuar në kohë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ala inna silata Allahi al-ghaliya. Dijeni se malli i Allahut është i shtrenjtë. Është i shtrenjtë. Pse çka thonë sot njerëzit? A doin me blej mall të mirë? Thonë vetë sa e ka çmimin. E mërvesh se a është i mirë. E gjeneti është i shtrejnë se është malli mirë. Malli Allahot është i shtrejnë sepse malli Allahot është gjeneti. Andaj, për këtë mall të shtrejnë, kemi nevoj na punojmë, të akatim, të mundohemi. Nuk është veç fjalë, për duhet edhe punë. E këshin pyëtë njëre, vep i bën mune behin, rahim e Allah, e këshin thonë, o imam, o hoqë, o alim, a nuk ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem se fjala la ilaha illallah është qef i gjennetit. Dhe më dhënë kush thot la ilaha illallah, a i ka me hinë gjennet, a falet, a s'falet, së shmerënsi. A tha, ki hoxha, mire ki, që ashtu ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, mire për ka thonë, a i kini pa qesat, i kanë dhamt e veta, se cilë qes i ka dhamt specifike, edhe nuk i qeni krejt dyrt, thot qeshtë e mës me i pas dhomë nuk e qelë derën. E dhomë e qeshtit janë punët e mira që vinë mas shahadetit. A dhe shahadetit si mës ka punët mira mas, si mës ka namaz, si mës ka agjërim, si mës ka zeqat, si mës ka haqë, si mës ka bamirësi, si mës ka zbatim të urnave, atërë nuk e qelë derën e gjenetit. Jetë jashtë. Gjithashtu ulemat kanë thonë, se besimtari duhet vazhdimisht për çdo ditë me shtu punë të mira. Thot me një steva ja u mahu, fa hua ma gëbun. Një njeri që dite e djeshme, edhe sotit janë njët barabarta, a e ka humbë betejen e vetë. A nuk ka fitue atë ditë kur një sen.
Do të mundohet, mundohesh vazhdimisht të rritësh adhurimet, të shtosh obligimet. Nëse ke lexuar gjysmë faqe Kur'an dje, sot lexosh 300 faqe. Nëse të lexosh një faqe, mase në një faqe e një çerek, për çdo ditë lexosh më shumë e më shumë. Nëse ke fal farzin, të falësh edhe sunetin. Për ke fal edhe sunetin, të falësh edhe nafilet, të shtosh obligimet tuaja, nëse don me qenë në luft edhe gara me kohën që të ikë shumë shpejt dhe shkojmë të Allahu Gjellëshanu e fatkesisht shumë kush i për neve shkon bosh. Duhet me nëzitu në punë të mira, dini pse? Se vinë ditët e vështira që s'muina me bo punë të mira. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, badiru bil amali seb'an, nëzitoni, shpejtoni në punë të mira para se marë 7 gjona. 7 pengesa. Thot, hel të ndhurune, hel të ndhurune, illa fakren mundësia. Qka pritni? A pritni varfrin, fukarallëkun, që të shtin me arru këtë punët e mira që duhet mi bo? A u ghinën në mudhia? A po pritni mu bot pasun, edhe mës me njofë më gjami, se vetëm në për kafe, në kafe, e këngëtare, këngëtare, njef, e gjamin më nuk din me vizitu? Apo, au mërë dhe në mufsida, apo smundjen, që s'len me bo punë të mira i badete. Djaliri, ti që sot ke fuqi, ke energji, ke vullnet, ke elan, ke mundësi, sot bën punë të mira. Sot për vjelikrat e mushe fesin tanë me punë të mira. Se kur të bën është si baba jëtë, e si agja jëtë, e si gjyshi jëtë, këtë na indëgjim kur thëjnë babalarë tanë, aqalarë tanë, gjyshëri tanë kur thëjnë, a, be djalë, me konë ta kam takatin tanë, tash di si punoj. Tash i kësha shtu punë të mire, i kësha bo për mërak dhe shumë kësha bo. Tash po du pës po mujë. Vjen një agjitë të vallaj, po du po më kanë zemra me le dzukuran pës po shofë, pës po shofë, ti thot, o, më kanë zemë, më falë namazë të ravisë, po kam, s'po majnë, s'po muj me nejtë në kam, po lodhën, vjen ti thot, tu kajtë, ah, thot, kur Ramazanin se kam prish, mirë po s'po muj më ma gjenu, takat s'po kam, jam s'mu, shnejti s'po më nimon, i rënqetet shpirti dhe zemë, i dhem, mirë po, a që ka bë i badete në rini, tani pse jetin në kësa nuk prish pun, por a që në rini se ka shvizu kohën, që ka do të bën, që edhe tashma energji dhe mundësin nuk ka. Apo prit një pleqërin, që nuk e ndihmon njëri me bë i badete, apo e prit një vdekin, që të bën hazër për në qefin, e në të neshir, e në vër, apo thot, a u i të dëgjallë, apo dhe gjallin i të e prit, thot, fësherru gha i bin një në të vër, i cili është ma i keqi që i pritet se ka më ardhë. Apo thot, fun, au i sa'a, apo kiametin i të e prit, o sa'a tu edha, o emerë, e kiameti është edhe ma i trishtushëm, edhe ma i hidhur. Do të menzitun punë të mira, se kejtë të që vinë mas janë të këshia, që na pengojnë për të mirave, fukaralloku i largon njerin për udhës Allahot. Pasënia e madhe, kur s'ka frikë për Zotë, i largon për Allahot. Smundja, të largon për ibadeteve. Pleqnia, të largon për ibadeteve. Vdekja, e ndërpret punën që e ke bëmo, smundesh me punu. Kur të vjenë dëgjalli, shumë kushi për neve s'ka me qenë i aftë, më mbrojt prej fitness së provat e dëgjalli. Pse? Po neve sot me 10 euro për namashtojnë njerëzit. Për 10 euro për elona namazin. Për 10 euro për elona i badetin. Për shumë pak pare për elona këtë din, këtë iman, këtë fe. E kur të vedet e gjalli, si ku se ka arë në hadithi, ka me derdh altan, ka me derdh, altan. Ka mu derdh njerëzve. Kush i bën sabër, kush i duron atë sprov, atë fitne, atë telash. Këtë ka me londinin. Mëse prit atë dit, punosat, shte imanin tanë forcohu, sa atë ditë kërë forcohu shme iman, kemi kalu letë atë sprovë.
apo kiametin imi të e prit. Këtë bëhe kiametin mos ka pun të mira. Atër asë shahadetin më nuk bëm pare. Se se këtë dalë dili ka përendimi, usos më. Atër mos ka të ube, s'ka pëndim. S'ka këthim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra atë për nga meri sallallahu alaihi wasallam i ka stimulu besimtartë me nëzitu në punë të mira. Ka thonë, kush ka mundësi me shku në haqë, letë shkonë sa ma shpejtë. Pse? Se nuk e di se që ka ndodhë vitin arshëm. Edhe kjo vlenë për shumë musliman tonë këto. Parët i kanë, shnetin e kanë, nuk shkojnë haqë. Pse? Thotë edhe do punë si kam kry ka shpia. O shkonë haqë, nëse s'mu është jetë pashku. Nëse zhjetë udha jetë pashku. Nëse prishet organizimi jetë pashku. Nëse t'i vjedhë parët dikush jetë pashku. Shko sëtë, veshja, sa ma shpejt. Në gjitho. Apo thotë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Një ditë, si e falin namaz një qinin, si sot si e falin një qinin, si dha selam, tu vrapu, shkoj të shpia e vetë. U habitën sahabëtën, qka e gjithë Muhammed në resam, që sa dha selam, më njerë të nga rejnë hini nodë. Edhe kur dole prap në gjami, i than, ja Rasullat, qka ke puna jote? Tha tu falë namaz, mu kujtu e se kisha një cop altan në shpi, e si se kisha dhonë sa da ka. E shkohat e shpi, i thash grave, sa ma shpit, qitë në pishpijës, këtë jep në sa da ka. Mës mu vanue. Mës me metë kjo pjesë, se du të me dhonë sa da ka, në shtëpin teme. Por le tipët sa ma shpit. Në zitim në punë të mira. Pastaj, a që nëziton punë të mira dhe shpërblimet i ka të mdoja. Edhe gadat i ka të nalta. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, në gjennet, gjennetlit kanë me pas palate, vila, kejt gjam, për jasht shivët mrena, për mrena shivët jasht. Thot kanë me, si lamba kanë me shëndrit ato vilat e tymve. Të mdoja prej linjës e në përëndim. Thot pse? Thot ato, kanë dalim me zveti për shkak të veprave të mira që kanë pas dalim në dynjo. Si kur se janë dalu njerëzit në punë e mira në dynjo, ashtu kanë mu dalu edhe shpërblimet e tyre në ahiret të Allahu subhanahu wa ta'ala. Tha, ato vila janë të veçanta për pejgambert dhe askush nuk mundet me mri në atë gradë, në atë nivel. Than askush, tha po askush. Përpos ati, dhe më ka përjashtim, përpos ati që ka besu Allahut dhe u ka besu pe nga merve dhe ka hes u dhe sëtimve, ata ndoshta mund me ju afru. Dhe të nëzitati, puno, hakat, sa të punësh, qaq ma shumë, fiton shpërblimet të Allahun subhanahu wa ta'ala. Bile edhe nur një ftyrës, do të dalon në ahiret. Për dalim të veprave të mirë që imbon dunja. Dhe të për nga meri sallallahu aleyhi sallam, grup i parë që ka me hinë gjennet, ka mu shëndrit ftyra, si kur se drita e hanës 15 që. Pasaj ata që janë masë të në grupi dytë, ka mu bo drit nur ftyra, si yjet që janë ma të vogla se hana. Pasaj ata tjertë, si qjeli që bon drit. Do thot, kategori pas kategorie. Shëndrit e ma e vogl, e ma e vogl, edhe ma e vogl. Në qka të bëjmë gara? Bëjmë gara të fitojmë kënaqësinë e Allahut. Tjetë ajë razi me ne. Të bëjmë gara kush ka me qenë razi me caktimet e Allahut. Ka me qenë dakord me përcaktimet e Allahut xhallashanu. Tregojnë ulemat kur romakët e kishin sulmuar muslimanët në një vend ishte kishte qenë një njerëz e ka emrin Beshir al-Taberi. Ky njerëz i kishte pas 400 lop, po jo lop, po bolica, 400 bolica. Edhe kur sulmojnë romakët, krejt ato atë mall, atë cerma, atë pasunia marin. E kur e marin vesh to, shkojnë mejdan të shohin se çka ka ndodhur. Kur e merr vesh ki Beshir al-Taberiu se ja kanë marrë 400 cop bolica, i ka pas një zmeqar se 400 cop bolica shumë. Ka pas një zmeqar që i kanë bëjë izmet. Ka thonë, kër i ka pas një zmeqar kanë metë pa bolica, ka thonë shkoni se edhe ju jeni të lirë.
I ka pas sklav, robër. Ka thonë djali, o bab, na metën pa policët, është edhe pa izbeqar. Ka thonë, nëse Allahu më ka sprovu, e mi ka marë policët, le qëkojnë edhe këto robër. Ti ka zëj, Allahu gjëlleshanu, se une do t'jem durimtar në sprova dhe të lashet, që mi qenë Allahu gjëlleshanu. Nuk ka problem. A është caktimi jëtë o zëtë, unë jam i gatshëm, mi nështru ati caktimi tanë që e ke caktu për mu, dhe nuk këm prishet qefi, asë nuk këm lëviz zemra, por jam razi 100% me caktimet dhe për caktimet tuja o zëtë. Dë bëjmë gara në punë të mira, pse se kur t'jesim vetë në vërë, e vladi nuk vjen me të nimu. Gruja jote nuk vjen me të nimu. Puna jote nuk vjen me të nimu. Autoriteti që ki pas nuk vjen me të nimu. Emni maf që ki pas nuk vjen me të nimu. Jetë vetë. Kush vjen me ty atë? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Idha mata ibn Adam tabi'ahu thalath. Kur vdes njeri tre gjana e përcjellin deri te vori. E përcjell familja, e përcjell pasunia dhe e përcjellin punët e mira. Pasunia dhe familja mbeten në dynjë. E me atë hynë në varë vetëm se puna e mirë, amelu salih. Kur e din që vetëm ai nuk ka me të rathu puna e mirë. Kur e din se atë ki shokin të pandar, të vetëmi në shok të sinqert, atëra shoqënohu me punët e mira. Shtoj i punët e mira, mos ndaj për punëve të mira. Një njëri i devoqëm ka thonë, unala dhe menova. Kur e pa është njëri të gjithë ata që i donë, një ditë për ty me ka më unda. Dhe kur kuptova se veç punët e mira me mu kanë me mbetë panda, atëre i dashë ta punët e mira, edhe për ty me nuk nda në kur. Në këtë punë du me bogara. Me bogara në sejgjë dhe shumë. Pse? Se një ashab tha një ditë, tha, ja Rasulullah, nisi me qajtë. Tha, ja Rasulullah, u knaqen bëndu njallë me ty, kur për na mërë mali, po vina, po të shofna, për hek na mali. U shkrim, knaqësi e madhe. Thot mirë po, kur më kujtohet ahireti, vdekja jote dhe vdekja jeme, e ti ki me konë nalë qomë në gjennet, e une ku me ditë se ku ka me konë. E kërë të mërë mali atje me të pa, që shka marë të ti atje? Shumë nalë tje, shumë largë. Gjenetja e fami mavës, sa qëjtë edhe toka, me miliona kilometra. Mërë mali si ka marë me të pa. E, shikoni, qëfar malë kam pas ashab të pejgamberit sa. Neva, në mërë mali për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Që ka thejmë na imi umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Shumë regullë. Atë mërë mali me e pa atë njeri, ndu njës të amunsoj Allahu me e pa, pa atë mërë mali me e pa dite kër të akojmë me Allahu në ahiret. Po si të shofim, kura i shumë natë na shumë poshtë, kura i pari na të funit, si të shofim, i a dha një recept për nga meri sallallahu alaihi wasallam. I tha, a i nëfse ke bi këthret i së gjutë. Një mëj vetës me shumë sejgjde. Bënë sa ma shumë sejgjde. Bënë sa ma shumë namaz. Se sejgjde dhe namazit ngritin. E tu ngrit, ndoshtë afrosh, afer meje edhe më shef. Atë mërë mali për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, po, bënë shumë namaz. Bënë shumë sejgjde, ndoshtë i afrosh pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Shkoj në miraç pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam dhe e pa gjennetin. Edhe aty, i nditi, i ndëgjoj dë nalë, bëshin zhurëm, këpucë. Tha, ku të janë këto nalë? Tha, në Bilalit, radiallahu anhu. O, në gjennet, dhe më dhone, pas ka garantu Bilalit, që në du një gjennetin. Edhe kërë këti prap, tha, tha, o Bilal, tha, kalëzën, tha, qëfar punë të madhe ki bo, që ki fitu gjennetin, të konë du një. Shikoni, qëfar dalimi madh mes neve dhe atynve. Ata kanë qenë dynjo, gjenetin e kanë garantu, kanë ditë që janë gjenetli.
Kush për neve mund me thonë se na jemi gjennetli? As kush. Edhe apet nuk punojmë. Bilali e ka ditë që është gjennetli edhe nuk o nalë t'i punëve të mira. Për kundra zi i ka shtu edhe ma shumë ato. Oshë munu edhe ma tepër. Pse? Sepse e ka ndit përgjësit madhe, e ka ndit përgjësit madhe, se këtë shpërblim të madhe që ka dhënë Allahu, duhet edhe ma shumë me falendru Allahu, edhe ma shumë i bosesh dhe Allahu. Qka tha Bilali radiallahu anhu? I tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah. Tha, gjdere që kam bërë dhe një gabim dhe një gjunat vogël, tha kam marë abdes dhe kam falë ka dy reqate. Dhe gjdere kam qenë me abdes. E ndoshta që kjo punë është sebeb që e kam mëri atë gratë dhe i keniti në altë e mija. Tha për nga mërësam si duket që ajo është që të ka shtyti në gjennet. Dhe namazi edhe abdesti. Regulisht me abdest, vazhdimisht namaz të falë, kur ka bo edhe gjuna, ka marë abdes, ka falë dy reqatet namaz të pendimit, edhe me ketë ka mëri që në dunja mi ardhë mizgja se është për banorët të gjennetit. Thot imam Ibn al-Qayyim al-Jauziyja një fjalë shumë të madhe, shumë interesant. A ka mundësi Bilali me hinë gjennet para pejgamberit a.s.? Që e paska një Bilali në gjennet, thot ashtu si kurse Bilali ishte muezin i pejgamberit në dynja, e ezani është para namazit, ashtu edhe aty, hinë për para, dhe më thonë se jo që ka hinë para pejgamberit në gjennet, po ja ka para kalue, si kurse ja kalon muezini imamit në thirin ezanit edhe punën e mirë që e bënë. Me akry punë besimtarve, me ushty njëri me tjetërin. Omeri radiallahu anhu, në qështë të Medines, ishte një gru e plak, kështë kështë kush i ndimon, shkoj ke për natë, ja pasrek e shpijen edhe ja bëk e izmetin. Ja kërke punë. Një natë kush shkoj, e pa shpijen të regullume. Ej, ta kush është ki që sot ma pas ka ka përci mua? Edhe unal nesër me natën, shkoj ma herët edhe umë shef. Edhe po këshirë kush ka minë të kjo shpia? Kush po vjen? Kush mund do të mja shku Omerit? E dini? Kush mund me kone që ka shku Omerit? Pun të mira. Vetëm një mund me kone. Ajo është Ebu Bekri radiallahu anhu. Kure po abe, tha Ebu Bekri, sa edhe në këtë pun, tha, që s'po më lenë në rënë, sa me ta shkune. Pse i pari ka qenë Ebu Bekri, këtë pun. Këtë pun e mira. Tha një ditë për nga mire, sam në gjami, muslimanve tha, a ka sot kush ka falë namaz gjenazës? Shushin sahabët, tha Ebu Bekri une. A ka kush ka bo zjarët një smund? Këtë shuin, Ebu Bekri tha une. A ka kush ka dhonë sadaka? Këtë shuin, Ebu Bekri tha une. A ka kush ka gjenusët? Këtë shuin, Ebu Bekri tha une. Qka përmendi pun të mira? Veç Ebu Bekri e ngrejke dorën, i pari. A, tha për nga meri, sallallahu alaihi wasallam. A kush i ban që këtë punë për një dit, e ka meritu gjennetin. E ka meritu gjennetin. I pari, ama, shikoni kush më abeti, ushtishin njëri me tjetin, kush ka me bo ma shumë mirë. Kush ka me ashku tjetrit, në të mira, sot, kur vjen puna me dhonë sadaka, me dhonë fitrat për shemull, në shtyemi kush ka me dhonë 100 denar. A nuk shtyemi kush ka me dhonë 200 denar. A kur vjen puna të muzika, këngëtarët, shtyemi kush ka me dhonë ma shumë. 100 euro, 200 euro, 500 euro, 1000 euro, veç për mu ki me kënue, 2000 euro. Kujve puna për gjami, vallaj s'kena fukarajna. Qashtu është, ka fukarallëk. Ama pse për punë, pa lidhe, pa vlerë, kemi e kujve puna e kajit e mi, s'kemi. Shko një rrit një trektarit, ndihim për një student, shtire kimi anëzirë paret. Kur i lip për festivale dhe kangë dhe kështu më radhë, s'ka problem. Sponsor bëhet më njëherë. Hajde ndërtojmë rrugën e mahallës, shumë pak veta më nëshmi gjithë. Hajde bëjmë një koncert, këjtë ka pak japin. Dhe thotë, nuk bëjmë gara në punë të mira, bëjmë gara fatkeqësisht në punë të qia. Pra të ka thamë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Një ditë ashabët fukara që ishin, erdhën të Muhammed, sa thënë, ja Rasullullah, ne shkun pasanikt, se na falmi edhe ata falen. Na agjenojmë edhe ata agjenojmë.
Ata ja për sadaka, nësë kina me dhonë sadaka. Tha për nga mejrë e samë, atëherë tha, ma shgjë namazit, thuni 33, subhanallah, 33, alhamdulillah, 33, Allahu akbar, edhe në fund thuni, la ilaha illallah, wahdahu la sharika, dhe në fund. E tha, me këtë bo një barabar. Po, këtë hadith, nuk është për fukarash, për këtë. Kërë ngun pasanik, edhe ata, se bëshin gara me zveti, kusha me punë të mira, ma shumë. Edhe ata e njëse njëtë. Edhe në përzdyti, dhe jarë sërë Allah, dhe ata përbojnë dhikër. E që tha, tha dhali ke fadlu Allahi u ti me njësha. E për këtash, kjo është një meti Allah, të kujtë dënë Allah, mi adhon pasu një hep, të është se një nalti. Edhe, po, ma bejt është se ata kanë bo gara me zveti, se kush ka me bo ma tepër, punë të mira, edhe me dalë me të Allahu subhanu ta. Dhe për fund, për me e shty një qitë me bo gara, dy senet dhëmi pas. E para, me e madhnu punën e ahiretit. Mas me lonë mazdore punë në ahiretit. Pa vlerë. Me kuptu se punë në ahiret është punë e madhe. Dhe me këto, dhe me këtë ndjenjë, dhe këtë kuptim janë dalu për nga mërtë. Thotë Allahu Gjellëshanu, inna akhlesnahum bi khadiseti dhikret darë. Në për nga mërtë kemi vequ pse? Se ata sinqerisht e kanë kuptu dhe e kanë madhnu dhe e kanë deru ditën e kiametit. Ahiretin, falle. Ahiretin. E kanë ditë se ajo është jeta e vërtet. Ajo është jeta e përhershme. Shpëtimi atje është shpëtimi madh. Humbja atje është humbja e madhe. Dhe e dyta, çka? Janë kujdes për ahiretin më shumë se për dunjon. Edhe kur ta rregullosh ahiretin më mirë se dunjon, të merr malli me shku atje. Shembull. Nëse dikush e ka pas shtëpinë e vjetër, edhe ka ble pastaj dikun tokë dhe ka ndërë shtëpinë e re. Edhe shtëpinë e re ka bo komfort me këta kushtet. Kur vjen ai mysafir, çka i thotë? A shkojmë te shtëpia e vjetër apo thotë te shtëpia e re po shkojmë? Shkojmë te shtëpia e re, pse? Se aty këtë kushtet i kanë rregull. Me të ra puna dhe njëherë me artë e shpje vjetër nuk ne e 2 dakika. Pse? Se për me marë abdes është me dalë jashtë. Ftoft. A ti bo lërë s'ka, ujë nëzët s'ka. Këtu e ki bo këtë në regullë. Qeshme në kim rena, ujë në ngrohtë i kim rena, kushtë i kim në regullë. Edhe me thirë tash, a ti të shpje vjetër, thuj, jo, allaj, mirë jam gjithëtune, lenëm gjithëtune. Edhe njëjtë është puna jonë. Kur ta prishish ahiretin me gjunohë, e të ndreqish dunjon, atë nuk shkohet për dynjës në ahiret. Ama, ku ta ndreqish ahiretin me punët e mira, e dynjës nuk jep shumë vlerë dhe shumë rëndësi, për poste atë sa e meriton, atër të mërmalli me shku të shpje e mirë, në ahiret të Allahu Gjellëshan. Për këta në dy elementet, që ne mundemi me shti veten me bogara në punët mira, thot fund poeti, felejtë ledhi bejni o bejnë ka amirun. O Zotë, me konë se unë punët e mija me ty kam dreqë, u bejni, u bejnë l'alemin e kharabun, nuk e kam gajle pëse punt e mija me njëz i kam prish. Idha soha minke l'vuddu ja gajet e l'muna, nëse tim do o Allah, që e qëllim jem, fa kullu l'edhi faukat të rabi, të rabu. Unë e di se, këtë që kam brit tok, kam e kon tok. Do më thonë, puna është në ndesh me Allahun që blesha. E lusim Allahun të në eshton punt e mira, e lusim Allahun të në eshtin inatin për punt mira, e lusim Allahun të me gara një qitin për punt mira, Lusim Allahun në këtë muaj të bekuar të Ramazanit gjunat në e fal, në bënd të liruar nga zjarëmi i gjehenemit, veprat e mirë që kemi bërë Allahu kabul dhe makbul të në i bënd, besimtartë, vëllezërit të tanë kudë që janë Allahu të ndihmon, këmë të vaforcon, të lashët të valargon, Lusim Allahun të smurit tanë të shëron, të burgosit tanë të liron, besimtartë kudë që janë Allahu të ndihmon, Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin. كي يجاوبه النحيب فواسف على طرف برين إذا ارتالت براءته الكروب فتلجمها الدموع ولا جواب فتطرق كي يجاوبه النحيب فواسف على طرف برين